lule, lule Shqipëria. Nga malet, liçenet e pyjet e tyre zbritën burra Shqipëria. Figura akademikut, antropologut dhe arkeologut zviceran Eugen Pitard u sol në vëmëndje në një aktivitet që soli të plot për masat e ti intelektuale, shkencore dhe humanitare. Arkeologu soli ndima humanitare gjatë zi së bukës më 1924, zbuloj zonën arkeologike të trenit në pres, dërsa lëboj për Shqiprin në lidhjen e kombeve. Ambasadoria e Zvicrës në Shqipëri vlerësoi lidhjen mes dy vendeve përmes figurës së tij. Sot përkujtojmë jetën dhe veprën e një intelektuali zviceran, kontributet e të cilit për Shqipërinë kanë lënë një gjurmë të dukshme në historinë e dy vendeve tona. Ai është padyshim një trashëgimi e vërtet zviceriano-shqiptare. Ai u bë zëdhënës ndërkombëtar i Shqipërisë në një moment delikat. Pitard kontriboi fuqishëm për të drejtat e vendit, për sovranitetin dhe luajti një rol në pranimin e Shqipërisë në lidhjen e kombeve. Studiuesi Luan Rama tha se Pitard së bashku me gruan e tij Helen Pitard erdhën në Shqipëri dhe takuan figurat më të njohura politike dhe kulturore të Shqipërisë së viteve 1920. Është një gur themeli në marrëdhëniet zviceriano-shqiptare. Është si një fillesë jashtëzakonshme, shumë humanitare, shumë një mision politik, një mision antropologjik, një mision shkencor, një mision edukativ. Të gjitha Pitard, Eugen Pitard me Helen Pitard ishin dy personalitete të jashtëzakonshme, ishin nga familje të mëdha. Kudreti i saj, autori një studimi për lidhjen e Pitard me Shqipërinë, vuri në dukje sakrificën e arkeologut për Shqipërinë që të mos rrezikohej e ardhmja e saj.